Këshilli i Sigurimit të OKB-s u mblodh në një sesion emergjence me dyert të mbyllura në New York për të diskutuar mbi dhunën e Egjipt. Përfundimi i kësaj mbledhje rezultoi me një thirrje të gjitha partive në Egjipt të vetëpërmbaheshin. Ky takim erdhi një ditë pasi të paktën 638 persona mbetën të vdekur për shkak se forcat e sigurisë bastisën kampet e protestuesve të mbledhur në Kairo të thirrur nga vëllazëria muslimane prej javësh, të cilët kërkonin rikthimin e presidentit Muhammed Morsi në krye të shtetit pas rrëzimit nga ushtria në Korrik. Edhe presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Barack Obama dënoi dhunën e ushtruar dhe anulloi stërvitjet e përbashkëta me Egjiptin të programuara në fund të këtij muaji. Ai tha se bashkëpunimi nuk mund të vazhdojë ndërkohë që vriten civilët. Gjithsesi Obama u ndal shumë pak në lidhje me prerjen e fondit ndihmë prej 1.3 miliard dollarësh që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ua japin Egjiptit. Egjipti ndodhet aktualisht në gjendje të jashtëzakonshme emergjente. Ministri i Brendshëm i dha policisë autorizim për të përdorur municion të vërtet për vetëmbrojtje apo kur përballen me sulme ndaj ndërtesave të qeverisë. Në dhunën e fundit të sajtës, qindra anëtarë të vëllazërisë i vunë zjarrin një ndërtesë qeveritare pranë Kairos. Pamjet e televizioneve lokale treguan zjarr fiksi duke nxjerr punonjësit nga ndërtesa, ku gjenden zyra e qeverisë lokale në Gizas. Qeveria njoftoi se 638 njerëz kanë vdekur në të gjithë vendin që prej së mërkurës, por numri përfundimtar i viktimave mund të jetë shumë herë më i madh. Është kthyer ndërkaq në një problem shumë të madh, varrosja e kufomave të të vrarëve, pasi autoritetet shtetërore refuzojnë të japin certifikatat e vdekjes, pa të cilat nuk mund të kryhet varrosja.